Përshëndetje Tirana, ju flas nga radioja e preferuar, po ndiqni tingujt e Beethovenit, sapo ka filluar një ditë e re e nxehtë, super e nxehtë në Tiranë. Trafiku duket i qetë, njerëzit sapo kanë filluar rutinën e tyre të përditshme, ca të krerë, ca të pakrerë, po çon zgjas, secili është i lumtur në botën e vet.